Përshëndetje, këto janë sqarimet për platformën e provimeve EXAM.net. Këndvështrimi profesorit. Shkoni në cilin do browser në linkun EXAM.net në browser, domethënë në Chrome, në Firefox, ose cilin do që t'jesht shfletues, dhe shkoni te opcioni Feature. Keni opcionin Sign in with Google dhe në këtë opcion logojeni me emailin e juaj. Dhe keni butonin New Exam. Dhe ky buton klikoni dhe krijoni provimin. Këtu shkruani emri i provimit. Këtu keni opcionin të uploadoni PDF file-in, domethënë provimin të cilin e keni përgatitur që më parë, ose mund ta shkruani që në premfillimi në këtë mënyrë. Dhe në fund, kur t'jeni gatshëm, klikoni në butonin OK. Domethënë keni dy mënyrat, mënyra më e lehtë është nëse provimin e keni përgatitur që më parë, atëherë i shfrytëzoni si PDF file dhe i uploadoni, ose i shkruani direkt në hapësirën. Në seksionin Student Information keni opsionet të cilët dëshironi t'i kapni kur do të logohen studentët. Keni emrin, mbiemrin, edhe student ID. Nëse nuk ju duhet numri i studentit, mund ta selektoni. Nëse në njëjtën kohë keni më shumë grupe, atëherë është mirë ta selektoni edhe class. Mund të lej vetëm emrin, mbiemrin dhe numrin e ID-s. Provimi nuk do më duhen emrat real të studentëve. Hapësira e testit nuk ka nevojë që ta ndryshojmë. Nuk ka nevojë që të selektoj që solucionet ose në fletën nëse kam punuar ato pjesë mi selektojnë me mobil. Në pjesën Accessibility Tools janë opcionet të cilët kanë bënë me provimet e gjuhëve, zakonisht gjuhës angleze. Nëse dëshironi të jepni qasje në përkthime të ndryshme të tekstit, sinonimet në gjuhën angleze, sintezimin që të lexojnë pjesë të tekstit në gjuhën angleze, ose dëshironi të uploadoni ndonjë esej ose dokument në bazë të cilit më vonë keni përgatitur edhe pyetjet, edhe të cilën duhet ta lexojnë fillimisht studentët dhe më vonë të përgatisin pyetjet. Në opcionin Audio Files, nëse dëshironi gjithashtu tu uploadoni audiot, në bazë të cilëve, domethënë ato do të kenë ndonjë pyetje. Subject Tools është opcioni i mirë, Drawing Tool, në shumicën e lëndëve kanë nevojë që ato të vizatojnë ndonjë grafik, blok diagramet e kështu me radhë, dhe në ato provime shumë praktik, domethënë që të kenë edhe opcionin hapësirën për vizatim. Formulat e ndryshme, domethënë formulat standarde, matematikore dhe fizikës. Nëse ka nevojë për kalkulator, gjithashtu mund t'ia lejoni opcionin e kalkulatorit. Nëse provimi është i matematikës, kanë akses, domethënë brenda hapësirës së provimit ta kenë edhe GeoGebrën, klasike dhe atë për vizatimin e grafeve. Gjithashtu Desmos është vegël matematikore për vizatimin e grafeve dydimensional dhe tridimensional përmes futjes së formulave dhe pikave hapësinore, dydimensionale dhe tridimensionale. Formulat matematikore, bazike dhe të avancume, varësisht për provimit, do t'i lejmë ato baziket, dhe gjithashtu mundson editor, po vetëm për dy gjuhë, JavaScript dhe Python, për gjuhët tjera nuk ka përkraje, domethënë nëse dëshironi për gjuhët tjera, atëherë duhet implementoni në opcionin External Tools, External Resources, dhe këtu shënoni linkun ku është. Mirë po, për shkak nivelit të sigurisë, nëse rregulloni nivelin e sigurisë shumë lart, atëherë këto resurset e jashtme nuk i nxjerr dhe çdo herë kur të klikon studenti te këto do t'i bën blok për shkak vetë sigurisë, vetëm nëse provimin e bëni të stilit të hapur ose open book ose libri i provimi i hapur, atëherë mund t'i përdorni edhe shtoni linkjet deri te editorët online. Te niveli i sigurisë, zakonisht lejohet çdo browser, nëse dëshironi të arrisni nivelin, atëherë selektoni këtë pjesë dhe informoni studentët se duhet zbresin browser të veçantë që ta instalojnë. Edhe opcioni i fundit, i cili është mjaft me rëndësi, është ky opcion. Opcioni i parë është çdo herë kur studenti do të del prej dritares kryesore, për shkak se kur të shkon në EXAM NET, ne do t'i japim vetëm PIN numrin,
dhe do të sqarojmë detajet tjera në surveillance, opsionet. Ati në rast se klikon në exit ose mundohet hap në një faqe tjetër, do t'ja bllokon testin dhe do t'i kërkon sqarime. Ne mund të lejmë ato sqarime, domethënë, t'i japë sqarime dhe me automatizëm t'ja deblokon testin, për shkak se te disa mund ndodhet që gabimisht ta shtypin tastin escape. Dhe në këtë mënyrë, nëse ai 2-3 herë del për testit për një kohë shkurtër, atëherë nuk është problem dhe profesorit i paraqitet në opsionin surveillance, do të shohim pak më vonë, në atë pjesë, dhe ai e sheh se ky studenti 2-3 herë ka dalur për një kohë shkurtër, që nuk është e mjaftueshme për kopim. Gjithashtu mundemi manualisht, domethënë çdo herë kur do të dalë, të kërkon manualisht të kyçet prapë prej profesorit, dhe mundemi çdo herë kur ai do të del prej hapësirës së testit, domethënë në hap edhe dritare tjetër, me automatizëm t'i dërgohet vetëm informat profesorit dhe mos e bllokon faqen e studentit. Vetëm në rastin kur ai është mbi 10 sekonda, domethënë ka për diçka tjetër. Në atë moment, mënyra e deblokimit është tjetër, do të shërë në hapësirën surveillance. Ose nëse provimi është i tipit open book, domethënë provimi i hapur, atëherë mund ta deselektojmë opsionin edhe ta mbyllim me nivelin e mbrojtjes. Unë zakonisht preferoj opsionin e parë, që të kërkoj sqarime dhe mbasi ti shkruan sqarimet, ta deblokon me njëherë, ndërsa te unë si profesor do të vinë gjithë këto sqarime dhe unë i kam në qasje dhe lexoj ku është problemi i studentit. Ky është provimi i krijuar dhe këtu e kopjojmë këtë PIN numër dhe studentit i japim vetëm faqen exam.net. E themi, ok, shko në exam.net dhe shkruaj këtë PIN numër. Dhe aq. Zakonisht kjo i tregoj studentit më vonë gjatë takimit në Google Meet ose në videokonferencë me vegël tjetër. Dhe në opsionin next, për studentit do të kërkohet ai që të shkruan emrin, mbi emrin dhe numrin e ID-s. Dhe në fetch exam i lejohet qasja në provim. Gjithashtu, këtu kemi harruar se duhet hapet provimi. Domethënë mund ta krijojmë provimin dhe mos e hapim, tash e hapam dhe tash studenti ka qasjen në vetë provimin. Lart i ka hapësira ku janë provimet, të cilët i shkruajtëm, dhe këtu e ka hapësirën punuesi. Gjithashtu këtë vështrim mund ta ndryshojmë në këtë mënyrë që majtas t'i paraqiten pyetjet e testit, ndërsa gjatas ta ketë hapësirën e punës. Hapësira e punës mund zgjerohet në atë mënyrë që klikon dhe me enter e zgjeron në pakufikët hapësirën e shkrimit, domethënë nuk ka kufizimin në shkrim. Këtu mund vendos tabelën, mund vendos karaktere speciale, mund vendos formula matematikore, për shembull x në fuqinë 7 plus y në fuqinë 9. Dhe me selektimin e tyre me automatizëm paraqitet te hapësira e testit. Dhe këtu mund ndryshon fontet dhe opsionet tjera të ngjashme me Microsoft Word. Nëse ka nevojë për formule të ndryshme, ai klikon te opsioni Formula Sheets, ku i kanë qasje gjithë formulat kryesore, matematikore dhe ato të fizikës, kalkulatoren të cilën ja lam nëse ka nevojë. Te opsioni Drawing Tool mund të vizaton diagramet e ndryshme. Gjithashtu ka si opcion paraqitjen e 4 këndshit, tekstit dhe titullit të provimit në tekst, do thënë ja të shkruajmë tabela 1. Dhe kur është gati me tabelën, klikojmë te opsioni Save. Në Save e kopjon imazhin e fotografisë dhe në OK e nxjerr te testi. Show exam. Mund ta shohim testin për shkak se domethënë hapësirën ku ishte kursori mund ta marrim dhe vendosim lart. Aty ku ishte kursori për të fundit i vendosur, aty është edhe kopjuar fotografia, atë mund ta modifikojmë, ndryshojmë, mund ta vendosim anësh dhe vazhdon me përgjigjet tjera. Në Teacher Chat ka opsionin për komunikim me profesorin, ku i parashtron pyetjen
dhe përgjigjet merr nga profesori dhe në këtë mënyrë nuk pengon edhe profesorët e tjerë. Është komunikim direkt vetëm me profesorin, tjerët nuk e shohin këtë komunikim. Dhe në fund kur është gati, këtu e kontrollon kohën e provimit. Kur është gati, klikon në butonin submit. Në këtë mënyrë regjistron se me këtë numër ID-s, emrin, mbiemrin, ka dorëzuar provimin. Dërsa të ne, nga këndvështrimi i profesorit, në surveillance, e shohim se studenti emrin mbiemrin, në student answer opcionin, shohim edhe çfarë është përgjigjur. Do të thonë në kohë reale na paraqit për në atë moment çfarë ka të paraqitur ai në testin, në fletën e testit ose show exam. Do të thonë atë pjesë, opsionet tjera këtu mund t'i zbresim pjesën e testit, mund ta uploadojmë në Google Drive, OneDrive, mund ta detyrojmë që ta dorëzon testin nëse te kalon kohën e dorëzimit. Dhe njëkohësisht, nëse ai vënohet në test më shumë se 10 sekonda, atëherë vetmja mënyrë që ta kthejmë është ky kodi, domethënë ky është pin numri fillestar, ndërsa tash i shtohet një numër specifik nëse ai vënohet ose ka dalur prej aplikacionit më shumë se 10 sekonda, ne duhet të japim këtë pjesë të testit. Dhe shohim informatat se provimi e ka dorëzuar në 21:14, ka hapur në 21:11 dhe është loguar, domethënë më herët dhe ka pritur, domethënë që të japet testi. Nëse ka dalur prej provimit, gjithashtu ka ato informatat të dalin këtu sa herë që ka dalur dhe sqarimet pse ka dalur, domethënë prej vetë provimit. Gjithashtu këtu kemi një provim që është mbajtur më herët, këtu janë në fund duhet të keni një rezultat të tillë, 11 kanë hyrë në provim, 9 e kanë dorëzuar, 2 janë dorëzuar, nuk e kanë dorëzuar, domethënë kanë absolvuar për provimit. Në download Word files mi zbret gjithë testet një nga një si Word dokumente dhe mundet në gjithë të Word file domethënë t'i komentoj dhe në fund va kthejmë studentëve me komentet e duhura, ose gjatë kohës së provimit mund të shoh domethënë çfarë është përgjigjur studenti në këtë pjesë. Ja këtu për shembull studenti ka humbur fokusin 33 sekonda dhe ja kemi dhënë çelësin me gjithë pin numrin të kyçet përsëri në chat opcion. Dhe njëkohësisht derisa e ndjek provimin, fillimisht instruktohet studenti që ai të logohet, domethënë përmes videokonferencës zakonisht në Google Meet ose Zoom, ku ato instruktohen dhe përmes videokamerës shifet edhe vetë studenti derisa punon në provim dhe pastaj hap EXAM.net. Te provimit të cilën e caktuam, nëse dëshirojmë ndryshojmë diçka, kemi opcionin edit dhe mund të editojmë, ndryshojmë pjesët e testit, ndërsa te opcioni gjathës në 3 pika mund shtojmë edhe dhe një profesor tjetër, zakonisht asistentin ose do një koleg tjetër. Dhe ta shohim se këtu exam is shared, domethënë kemi edhe një koleg plus ose asistentin e kemi gjithashtu ka qasit deri te provimi. Nëse dëshiroj ta përdor këtë test për sesionin tjetër dhe vetëm të ndryshoj pyetjet, atëherë shfrytëzoj duplicate the exam, edhe mu duplifikon emrin provimit dhe gjithë konfigurimet, vetëm shkoj në opcionin e ndryshimit të pyetjeve. Write exam questions, edhe ndryshim vetëm përmbaqjet e pyetjeve. Dhe në OK, ndryshim, mos harroni në fund patjetër edhe një herë të klikojmë në save, që ti mban mend gjithë këto ndryshime. Nëse harrojmë në fund të klikojmë në save, nuk do t'i mban mend ndryshimet. Mënyra më e mirë është që kur t'i editojmë, t'i uploadojmë si PDF file gjithë testet dhe provimet. Këto janë, domethënë, shkurtimisht opcionet kryesore të platformës për provime EXAM.net. Ju falenderoj.